Vëllezër të ndershëm, thamë se Allahu subhanahu wa taala kur e ka përmend alkoolin, e ka pru paramendo bigjozin, komarin, idhujt, adhurimi idhujve, gjuhëtja e fallit e kështu me radhë në kategori njëjtë. Paramendoni çfarë kategorie? Ai që luan bigjoz, ai që shkon e luan sports kanë bastore, jenë në këtë kategori, love jam. Ke frikë Allahu subhanahu wa taala, bën tobe te Allahu subhanahu wa taala, ruaj autoritetin tënd. Ruaj autoritetin e familjes tënde. Mos boni ke frikë Allahun subhanahu wa taala. E dytë Allahun subhanahu wa taala e ka përshkruajt bigjozin rriç ndytësi. Para më do ndytësi. Ndytësi. Para më do ti duhet të largohesh prej kësaj. Ka mos me kon ndytësi o vëllezër të ndeshëm. Para mendoni vetëm në Shqipëri në vitin 2016, do thotë kjo, do thotë disa burime zyrtare çka janë, do thotë 2260 pika të regjistruara janë o vëllezër të ndeshëm të kazinove, do të komarit të bigjozit. Veç kazino ka 131 kazino, kurse bastore sportive 2117, kurse loto bingo 12. A që thonë që në vitin 2012 Shqipëri, do thot, ato që kanë lujtë bastore, para mendojnë i vlezit të ndeshën fëmijin, në 19 vjetë janë 51%, pi 11, tërin 15 janë 39% fëmi, kurse mbi 15 vjetë janë 10%. Para mendojnë i shka të t'i bojë shëqërisë tonë. Hecni, ka doni na për rrugët tonë, ndash qajnë, ndash të tovë, me hinë të tovë atë, kur t'i njështë i thujë në Hollywood, je pele ku ke hinë atonë, një në ndjatë, një në atë majtë atë dritatë, që ti marën mendë krejtë, mësë me t'lonë, hiqë, këtë parët, që i këtë të qesën. Kjo është strategi e tyre që i kanë dërtuë kazinët o lezër. Këto janë gjithot që i kanë bo hullumtime në Italië dhe në Angli për qështjën e kazinove dhe bigjozit që luat. E tretë, Allah së të ndërshëm është se komari është vepër e shejtanit, Allah subhanahu wa ta'ala. Komari, bastorët është vepër e shejtanit, Allah subhanahu wa ta'ala. Dhët, inë shejtane lëkum adu. Juve, shejtani juaj është armike juve. Edhe ju mirëja për armik. Dhët, ti armikut, a e bon punën armikut? A jaleton armikut të në punën? Ne, Allah së të ndërshëm. Në punë, në dyqane, kur të ketë konkurencët, të të me bon disa, mësë në e shkoje konkurenti, asë është e vërteta. Ty shejtani të shonë, kjo vepre shejtani, ty janë të imon armiku tantë, që ajti të futje në gjahnem, Allah i në rujtë.